pamirësi e vërtet është dëshira për të qenë të dobishëm për të tjerët pa menduar për shpërblimin. Është kjo proverb e cila i përshtatet dy aktoreve Edita Dula dhe Anisa Ismaili, të cilat themeluan organizatën pamirëse Nëna dhe Fëmijët e Lumtur, duke u bërë kështu simboli dashurisë dhe i mbështetjes për nënat vet ushqyese, e që fatmirësisht në këtë rrugtim u mbështeten edhe nga shumë nënat e tjera. Arsyeja që vizituam këtë qendër është të shohim nga afër aktivitetet e këtyre fëmijëve, të cilëve organizata Nëna dhe Fëmijët e Lumtur u hapi dyert duke u dhënë mbi të gjitha dashuri pa kusht përmes projektit Kur të rritëm do të bëhem. Drejtoresha Edita Dula u shpreh e kënaqur që kjo organizatë, edhe përkundër vështirësive me hapësirë dhe fondet e pamjaftueshme, po vazhdon të jap maksimumin për këta fëmijë në nevojë, në mënyrë që nënat e tyre vetë ushqyese të kenë mundësi që gjatë kësaj kohë të punojnë dhe të krijojnë kushte më të mira për fëmijët e tyre. Organizata jonë, përveç që furnizon, më thonë, tashmaja të regjisuara 600 familje skamnore që marrë ndima vazhdimisht në organizat, veç mbathje mobile, ushqim, gjanat të ndryshme. Por të e zhvillu këtë aktivitet, kemi pa të arsyshme shumë që me bo diqka që fëmijët e këtyre familjeve ta ken një vend ku mundën me zhvillu një aktivitet, me pas diqka ma ndryshe se që kanë në shtëpitë të veta, sepse këta nuk kanë mundësi me shku në asë një kurcë. Drejtoresha Dula pohoj se iniciativës e tyre, Kur të rritëm do të bëhëm, po i bashkangjiten edhe vullnetarët e tjera, në mënyrë që këta fëmijë të kenë kushte sa më të mira. Edhe përveç kurset, ka me pas edhe aktivitetet të ndryshme, dhe me thonë lojrat të ndryshme, këtu në bërdë kemi edhe aktore, edhe është Anisa Ismaili, kemi edhe shumë kolektirë që mundëm dështa me angazhu që me i kyqë me bëndë një shfaqe, ose shumë aktivitetet të ndryshme. Në momentin që kemi pat arsyshme me bo këta, ka qenë arsyja vetme edhe maj madhe ka qenë përshkak se ka shumë të regjistruar nënave të ushqyse, që është gati numrit 200 i atyre nënave, që kanë fëmi të veqë dhe nuk kanë mundësi me punu, përshkak se nuk kanë ku me ilon këta fëmi. Edhe në momentin që ai fëmi mund të qëndroj këtu një ditë, deri në 4-5 orë, ajo mund të shfrytëzoj atë kohë dhe të shkon të punon. Zakonisht ato punësohen në baza ditore që shkojnë një mbajtje të ndë një shtëpia. Antarja bordit e kësaj organizate, Fitore Muqaj, falenderoj të gjitha ta që po përkrajnë punën e tyre me nëna dhe fëmijë në nevojë. Por ajo, gjithashtu kërkoj që kjo iniciativ të përkrahet edhe nga institucionet dhe bizneset vendore. Mas pare kisha dash me i falemderu të gjithë që na kanë ndihmu, që kanë bo projekten për me vizatu këto me ngjyrof të mure, përkrajen që na kanë dhonë me mbledh këto gjana për me bo një loj atmosfere dvogël, sa do dvogël që është me pak mate për kreativitet edhe dashni për fëmijët. Kisha pas qef me kërku për krahje prej ndoshta prej furave, që me pas fëmiju shujtën, kur vjen prej familjeve që janë skamnore, ndoshta nuk kanë mëngjes me ngronë. Po, kisha shprej një kërkes nëse kishin pas mundësi me na kemi nevoj për donacione, për me bo një qendër pak matë madhe, për me mujt me i fut të gjithë këta fëmi edhe me mësu sa do kuda. Projekti është emrin e ka Kur të bëhem, Kur të rritem do të bëhem. Që do me thonë fëmi u këto vjen edhe merë një loj edukate, një loj edukimi për matutje. Është puna që nana tona, që janë skamnore, edhe i kanë shumë fëmi, nuk kanë kohë për me mësu të gjithë fëmit. Na po mundohemi sa do këdo në mënyrë vullnetare me ju ndihmu aty në nanave për me i eduku fëmit sa do këdo për me i pregadit ndështa për shkollë matutjeshme. Kompanit munën e kemi Europrinti që për para kishme qenë mirë me na dhonë donacion për fjetore, për ngjyra, për plastelin, mandej ku ta dio në këto kompani tjera me na pru gjana ushqimore, po neve ma te për na duhet edhe donacione, na vynë fonde për me mujt organizata me funksionu ta manë që shduhet. Njëra ndër vullnetare që është paraqitur të përkra këta fëmi, është edhe drejtoresha kopshtit të fëmijive Play and Learn,
e cila mori përsipër që të paktën një herë në javë disa nga këta fëmijë të bashkohen bashkëmoshatarëve të tyre në këtë kopsht. Unë për shfrytëzoj rastin me i falenduru shumë prind e kopshtit tonë, do të thonë aty në qenë aktual, për krejt për krajen që ata bojnë për bashkëpunimin tonë. Nuk është hera parë që ata më kam përkra në projektet e tila, normalisht, pa ata unë nuk jam këtu ku jam. Gjithashtu, po bëj thirit një të nko, edhe po ju lutë edhe kopshteve tjera dhe qendrave tjera, që nështa jo një të premte, po të pak të një dit tjetër t'javës, me ardhe dhe me bo punën e një që shpe e bojmë se muj me e bo. Nuk është që kushtan, besom një ose jo, kjo nuk është diçka që duhesh me investu shumë. Të pak të në vish për hirë të fmive, për hirë të aty në nënave që nështë kanë me shrydzu që të ko, kur fmit kanë me qenë në këpsht, ato me dalë dhe me punu edhe me siguru pak ma tepër kushte për qëta fmi. Një tjetër vullnetare që është bashkangjitur kësa iniciative është edhe Anila Berisha, e cila ka marë për sipër që këtyre fëmive t'ju mbaj kurset e gjuhës angleze. Kjo është një aktivitet në cilin unë jom paraqit vullnetarisht me bu për këta fëmi, është minimumi, ma e pak ta që na muj me bu për këta fëmi cilët nuk kanë shans, nuk kanë mundësi, nuk i kanë kushtet me viju kurse, do me thonë me plëcu atë normën e shkollës, tjesht me marëm se më plëcus këto. Në momentin që e kom pa që është organizu di shka e ti dhe kom shprej interesimin me qenë pjesë saj. Gjatë kohës sa ishim bashkë me fëmijet, ishim dëshmitar të një surprizet e bukur që u bë atyre. Në vizit, u erdhi aktorja Adriana Matoshi, e cila për disa minuta luajti dhe bashkë bisedoj me ta. Edhe, ha? E kam shenë në kisa. Përri me, a një unë e për që ata këmar? Filma të këshyri që ka i bënë. A të ka pëlqy Sasa? Kush ju pëlqen mas shumë ti në Samir? Sasa! Qitash? Na këna me hekë qëto tavolina, edhe këna me lujt diçka bashk. A jeni për me lujt? Po! Mu knaq? Hajde. Hajde i hekim qëto. Të thy, anë, s'ka di, dhe dhe. Dhe jam, dhe. Koncentra në shpirë. Kjo nuk ishte hera parë që Adriana ka vizituar këta fëmi. Ajo tregoj që ko pas ko i viziton dhe se ndjet shumë mirë në mesin e tyre. Gjithashtu, bëri thirrje që edhe personalitetet tjera të botës e artit të gjejnë kohë dhe t'i gëzojnë këta fëmijë me prezencën e tyre. Unë vi shpesh këto, mi vizitu këta fëmijë, edhe janë tepër dashur, tepër inteligjent, çka punojnë bashkë, janë shumë të hapën për çka kërkojnë pi tyne, edhe dyshysh është mirë, jo vetëm prej meje, e pi disa aktorëve mu vizitu këta fëmi, po është mirë kështë të muqu në komë se artistat, po menoj që mujnë me bo shumë ma shumë se sa që vishën të bumë. Dhe në fund, erdi një tjetër moment i lumtur për këta fëmi. Drejtoresha kopshtit Play and Learn, iftoj ata t'ju bashkohen fëmive t'jerë në kopshtin e tyre në Fush Kosovë.